Faleminderit, zoti kryetar. Në ndryshimet që propozohet i bëhen kodit penal, pra ligjit që ndan kriminalet nga qytetarët e ndershëm, besoj se nuk ka ndodhur ndonjëherë që kaq shumë hipokrizi të përmbledhen në një projekt ligj të vetëm. Dhe kjo ndoshta jo dhe për faqe të hartuesve të këtij projekt ligji, por sepse të përpiqesh të përshtatësh legjislacionin e Bashkimit Evropian në vendin më të korruptuar të Evropës, detyrimisht që këtu do të sjell. E nisim nga një ndër synimet e shpallura kryesore të projekt ligjit, që është dekriminalizimi i pastrimit të parave. Deklarativisht, në vendin ku mbar ekonomia bazohet pikërisht në pastrimin e parave të drogës përmes ndërtimit të kullave dhe lejeve që jep kreu i KKT-us vetë kryeministri i vendit, në qasje duket një synim të jetë fisnik. Deri në momentin kur lexon se ndryshimet që propozohen konsistojnë në rritjen e viteve të dënimit nga 1 në 2 vjet, në nenin 149 A dhe B, për shkeljen e të drejtave të pronësisë industriale dhe për shkeljen e të drejtave të topografisë së qarkut të gjysmëpërçuesit, që për ata që ndoshta na ndjekin me drejt skuptojnë se për çfarë bëhet fjalë, sepse aty ku flitet për pastrim parave, për krim të organizuar, për drogë, për kulla 60 katëshe, për dënime me 20 vjet burg, dëgjojnë flitet për gjysmëpërçuesit. Që Shqipëria është kthyer në një xhungël betoni fal pastrimit parave të drogës, nuk e them unë, por e thonë të gjitha raportet ndërkombëtare. Nisur nga raporti i Departamentit Shtetit vitit 2024 që citoj, thot: pjesa më e madhe e pastrimit parave në Shqipëri lidhet me trafikun e drogës dhe trafikun njerëzor. Pastrimi kriminal i parave kryhet përmes blerjeve të pasurive të paluajtshme, projekteve të ndërtimit e tjerë. Për të vazhduar me progres të raportet e Bashkimit Evropian, që vë në dukje se sektori ndërtimit ka një rrezik të lartë për pastrimin e parave për shkak të mbikëqyrjes kufizuar dhe përdorimit të gjerë të paras në kesh, si dhe mos përputhje midis numrit të madh të lejeve të ndërtimit dhe burimeve zyrtare të financimit, duke lënë të kuptohet se diferenca mbulohet nga para informale ose kriminale. Për të shkuar tek raporti i iniciativës globale kundër krimit të organizuar ndërkombëtar për vitin 2020, ku evidentohet se vetëm në Tiranë rreth 1.6 miliard euro nga paratë e krimit janë investuar në pasuri të paluajtshme për një periudhë 3 vjeçare. Pra, në kontekstin ku mbar Shqipëria është e betonizuar nga pastrimi i parave të drogës, çfarë propozon projekt ligji në fjalë? Kriminalizimin e ndërtimeve pa leje. Pra, krimi organizuar e betonizon qytetin me lejen që jep kreu KKT-us zotnia Edi Rama, dhe kodi penal kriminalizon atë fugaran që ndërton pa leje. Dhe shtrohet pyetja me drejtë, pse ndërton pa leje? Pse qytetari thjesht detyrohet të ndërtoj pa leje? Sepse në Shqipëri nuk ka pasur në këto 35 vjet kurrë plane të mirëfillta urbanistike që qytetari ta di se si mund të zhvilloj pronën e vet, të kuptoj me ligj se ku do ndërtoj shtëpinë e ty 2 kaçe dhe ku do kaloj rruga, ku do ndërtohet parku publik dhe ku do ndërtohet shkolla. Rrjedhimisht e vetmja gjë që ngelet të bëj është të ndërtoj pa leje me shpresën se do ta legalizoj ndërtimin e tij. Shtrohet pyetja, pse në Shqipëri ende nuk ka plane të mirëfillta urbanistike, pra nuk ka rregulla të qarta të lojës, sepse lojën e luan Edi Rama sipas rregullave të tij, sipas frymëzimeve spontane të tij dhe të arkitekëve të tij, dhe sipas fluksit të pashtershëm të parave që vijnë nga krimi organizuar dhe nga droga dhe që përkthehen në kulla gjithnjë më të larta. Në një qytet si Tirana, për shembull, që gjithnjë e më të bllokuar nga trafiku dhe ndotja e ajrit dhe nga të betoni. E meqense po flasim këtu për bllokimin e trafikut, projekt ligji që kemi përpara kriminalizon edhe parkimin e dyfisht. Po të nderuar qytetarë, dëgjuat mirë, kriminalizohet parkimi i dyfisht në Shqipërinë ku të mbyt trafiku sepse kullat e kokainës kanë bllokuar edhe vetë rrugët. Aty ku ka qenë rrugë është ndërtuar kulla. Dhe ju nuk keni drejt dhe do përndiqeni penalisht nëse parkoni dyfish. Komendi e fundit dua ta bëj lidh me
çështjen e ndryshimit të neneve për shpifjen dhe fyerjen në raport me gazetarët, dhe kam një thirrje për qeveritarët. Mos kini merak se ju prishet reputacioni nga gazetarët, sepse çdo shqiptar e di që jeni të korruptuar, dhe madje ju e dini që çdo shqiptar e di që jeni të korruptuar, por përmes këtij ligji thjesht synoni të shantazhoni gazetarinë e lirë, sepse cilësimi i shpifjes dhe i fyerjes si shkelje penale dhe jo si shkelje civile, siç e kërkojnë organizatat e gazetarëve, duke pretenduar se do mbrohen vetëm ata gazetarë që janë në listat e gazetarëve që praktikisht janë listat e qeverisë tuaj, është një sulm i hapur ndaj gazetarisë së lirë dhe të pavarur, ndaj organizatave jo fitimprurse, ndaj aktivistëve dhe studiuesve, denoncuesve dhe sinjalizuesve, si dhe ndaj gjithë atyre qytetarëve të ndërgjegjshëm që ndërmarrin hapin për të denoncuar. Ky është një sulm ndaj gazetarisë që ende nuk ka rënë brenda morsës dhe kontrollit të oligarkisë mediatike, miqve të ngushtë të kësaj qeverie. Lëvizja Bashkë ka qenë prej shpifjeve si asnjë parti tjetër, për komplote soriosiane e judeo-bolshevike, por ndryshe nga ju, ne besojmë te liria e fjalës, e për të cituar mendimtarin amerikan Noam Chomsky, pikërisht për këtë besojmë te liria e fjalës e atij që artikulon qasje që ne i përçmojmë dhe i refuzojmë. Qeveria e Tiranës, e cila është e mbytur nga skandalet dhe nga akuzat që ka ngritur jo ndonjë profil falso në ndonjë portal periferik, por prokuroria e posaçme e këtij vendi, sidoqoftë e kupton fare mirë edhe rëndësinë dhe pushtetin e gazetarisë së lirë, prandaj po e kriminalizon atë. Organizatat e gazetarëve të shoqërisë civile kanë shprehur qartazi kundërshtinë e tyre ndaj këtyre ndërhyrjeve estetike në kodin penal dhe një zëri me ta, Lëvizja Bashkë kërkon dekriminalizimin e shpifjes dhe të fyerjes si shkelje penale. Në mbyllje, do thoya që nga një qeveri që synon për një mend të hartojë një kod penal i cili do të luftoj pastrimin e parave dhe krimin e organizuar, do mund të priteshin këto propozime, për shembull, heqjen e parashkrimit për korrupsionin dhe për krimin e organizuar, barazimin e dënimit të korrupsionit aktiv me atë pasiv për korruptimin e zyrtarëve të lartë të shtetit, rëndimin e dënimit maksimal për korrupsion nga 10 në 15 vjet burg, si dhe abrogimin e ligjit të investitorëve strategjik. Por sigurisht për këtë qeveri prioritetet janë të tjera. Faleminderit.